Zonja dhe zotëri, mirë mbrëma, mirë se erdhët, jemi drejt për drejt me edicionin qendror informativ për të përcjellë tek ju në këto minuta në vazhdim zhvillimet kryesore deri në këtë orë të mbrëmjes. Ambasadori amerikan në Tiranë, Donald Lur, nuk është zbutur as pak në qëndrimin e tij ndaj politikanëve të lidhur me krimin, pa të cilët ka dhënë mesazhe të forta edhe më parë. Në një konferencë të organizuar nga qendra Marshall, ai paralajmëroi ata se me zhvillimet e reformës në drejtësi mund fare mirë të përfundojnë edhe në burg. Në daljen e parë mediatike për këtë sesion të ri politik, gjatë konferences për krimin e organizuar dhe korrupsionin, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Donald Lu, i është rikthyer shqetësimit të tij për nivelin e lartë të krimit dhe korrupsionit në Shqipëri, duke e krahasuar me situatën në Gjeorgji dy dekada më parë. Lu nuk la pa përmendur edhe politikanët e lidhur me krimin, për të cilët ka edhe një paralajmërim të ri, do të përfundoni në burg. Në Gjeorgji, dy dekada më parë, ishte një grup i fuqishëm që zhvillonte aktivitet kriminal. Një grup i armatosur që mbante uniforma. Në Shqipëri ka akuza për krim të organizuar prej vitesh, akuza për vrasje, korrupsion, trafik. Me këtë dua të nënvizoj se niveli i korrupsionit në Shqipëri është i lartë. Ka kriminal të fuqishëm që kanë kryer vrasje, duhet të përballen me këtë problem. Siç bëri Amerika dy dekada më parë në Gjeorgji, u arrestuan shumë persona, u sekuestruan miliona dollar. Kjo organizatë kriminale meritonte të ndëshkohej për lidhjet që kishte me policinë dhe pushtetin. Në Shqipëri duhet të punohet shumë që të jepet fund kësaj situate, korrupsioni kaotike. Shqiptarët janë të gatshëm që t'i largojnë këta persona të korruptuar nga qeveria dhe parlamenti. Por ky është një paralajmërim për kriminalet e tjerë që duan t'i bashkohen politikës. Duke u ndalur tek reforma në drejtësi dhe pikërisht tek antarët e byros kombëtare të hetimit, krye diplomati amerikan tërhoqi vëmendjen se Shqipëria duhet të merret më seriozisht me këtë çështje, duke u shprehur besim plot se byroja kombëtare e hetimit do t'i jap një përgjigje të merituar të inkriminuarve. Shqipëria ka nivelin më të ulët të dënimit të krimeve të rënda në Evropë, dhe problemi është mos ndeshkushmëria, pasi boset e krimit nuk dënohen për shkak të lidhjeve që kanë me njerëzit e drejtësisë. Është e rëndësishme sepse do të stabilizojmë në të ardhmen situatën politike në vend, sidomos byroja e hetimit që do të jetë një nga institucionet më të rëndësishme, dhe ky është një angazhim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbështesin, duke dhënë ndihmën e tyre, asistencën e tyre, duke bashkëpunuar me autoritetet shqiptare, por gjithashtu edhe me drejtorin e FBI-s. Kjo do të thotë se do të ngrihet një grup serioz i rëndësishëm hetimi. Ata do të bëjnë trajnimet më të mira me agentët e FBI-s për të siguruar që ata do të kryejnë mirë punën e tyre, do të mbikëqyren në këta agentë të FBI-s në të ardhmen. Është në interesin e Shteteve të Bashkuara që Shqipëria të luftojë me sukses krimin e organizuar. Por mbi të gjitha, kjo është një reformë për shqiptarët, sepse ne duam t'i mbështesim ata. Ne dimë që Shqipëria do të jetë suksesshme në këtë drejtim. Byroja Kombëtare e Hetimit do të jap këtë rezultat duke luftuar krimin e organizuar. Këto deklarata kreu i diplomacisë amerikane i bëri gjatë konferencës së qendrës Marshall për luftën kundër krimit të organizuar ndërkombëtar. Kandidatët për studentë që nuk kanë rezultuar fitues në listat paraprake të universiteteve protestuan sot përpara kryeministrisë ndaj paqartësisë së krijuar me pranimet në universitete. Ndërkohë, Ministria e Arsimit, Lindita Nikolla, së bashku me rektorin e Universitetit të Tiranës, Mynyr Koni, dolën para mediave për të siguruar se të gjitha pakënaqësit do të sqarohen. Maturandëve që protestuan këtë të mërkur për formulën e përzgjedhjes në universitete, ju përgjigj Ministria e Arsimit Lindita Nikolla, e cila doli në një konferencë të posaçme së bashku me rektorët të universiteteve. Ministria ofroi garanci për zgjidhjen e situatës duke shprehur bindjen se ky është një sistem i drejtë bazuar në merit. 25.000 vende, pra kuota studimi për institucionet tona të arsimit lart, janë vetëm nga institucionet të arsimit lart publik. Dhe sigurisht janë përcaktuar edhe 9.000 kuota të tjera nga institucionet arsimit lart privat. Besoj që kjo situatë tregon edhe një herë që mundësit janë aty, mundësit janë aty për ju, mundësit janë aty sigurisht mbi bazën e këtyre tre parimeve kryesore që është merita, që është transparenca dhe sigurisht autonomia dhe përgjegjësia universitare. Datën 5 u shpallën renditjet jo përfundimtare të aplikimit sipas programit të studimit. Është renditja jo përfundimtare sipas vlerës dhe kritereve të shpallur nga institucionet e arsimit të lartë. Në faqen zyrtare të fakulteteve të Universitetit të Tiranës, secili me ID-n e tij, duke ruajtur dhe konfidencialitetin, ka të dhëna specifike dhe pikë totale të rankimit. Së dyti doja të vë theksin për të ndjekur me kujdes procedurat e mëtejshme. Pasi ia fati me datën 11 përsëri në përputhje me këtë udhëzim,
do dalin listat përfundimtare të raundit të parë. E theksoj sepse vetë kjo skem ka dy raunde të një pasionjeshme. Më herët me 10 maturantë të mbështetur edhe nga student protestuan kundër formulës së përzgjedhjes për në universitet, duke e kërkuar edhe dorëheqjen e ministres Nikola. Mesatarën e kam 8.84 të AKP-s, të 3 viteve 9.8, të provimet 8.2. Jam nxënëse Petronin Luarasin dhe unë e si shtërë shoqet e mija që jemi nxënëse të mira realisht, se ka dalja si deb. Po marrë rastin më të keqë, çfarë do bësh në qofë se emri nuk do të rezultojnë asë një nga listat si emër fituas? Them se do të i drejtojnë privatit, nuk e di. Edhe Kryeministri Rama u përfshi në këtë çështje duke reaguar fill pas protestës me anë një statusi në Facebook. Shefi i qeverisë qetësoi maturantët duke i garantuar se deri më datë 20 shtator, çdo fitues në më shumë se një deg do të regjistrohet në degën e vetme që do të ndjek. Pra e drejta për të zgjedhur përcaktohet sipas meritës me procedura transparente, jo më në errësirë sipas tarafit apo paras. Rregullat janë të qarta dhe kush ndjek si duhet procedurat, pa diskutim që do të ushtrojë të drejtën e vet për shkollim të lartë sipas meritës. Duke i uruar suksese, Rama u kujtoi maturantëve se janë 25.000 kuota për 27.600 aplikues. Bashkia e Tiranës nisi fazën e parë të rikualifikimit urban të sheshit Skënderbej, ndërsa ka publikuar dhe projektin e detajuar të punimeve. Projekti nis nga Muzeu Kombëtar, përfshin sistemimin e ujërave të shiut dhe shatorvanëve. Efekti i parë i nisjes së punimeve është ndjerë në trafikun e rënduar sot në kryeqytet. Filloi nga kjo e mërkur faza e parë e projektit për rikualifikimin urban të sheshit Skënderbej, fazë në të cilën përfshihen punimet për kompletimin e sistemit të kanalizimit ujërave të shiut, si dhe të shatërvaneve. Bashkia e Tiranës njoftoi se punimet fillojnë nga zona e Muzeut Kombëtar, ku do të bëhet rikonstruksioni total i xhokolit ndërtesës, rikonstruksioni shkallëve hyrëse, si dhe do të punohet një lulishte përreth muzeut, të cilat do të shndrohen në kopësht botanik. Gjithashtu do të punohet edhe për realizimin e sistemit të ndriçimit jashtëm të muzeut dhe kopshteve përreth tij. Puna do të vijojë me rikonstruksionin e shkallëve të Pallatit të Kulturës dhe platformave hyrëse të Teatrit të Operas dhe Bibliotekës Kombëtare. Ndërkaq, që ditën e parë të punimeve, trafiku i qarkullimit të rrugor në këtë pjesë ka qenë kaotik, duke krijuar radhë të gjata makinash. Bashkia në kuadër të punimeve ka publikuar dhe hartën e ndryshimit të lëvizjes së makinave në këtë zonë. Projekti për rikualifikimin urban të sheshit Skënderbej në fazën e tij të parë pritet të zgjasë 7 muaj, kurse zbatimi i fazës së dytë do të realizohet në një afat 12 mujor dhe do të kompletoj projektin e sheshit Skënderbej me punimet që do të kryhen në kopshtet për rreth ti. Kryeministri Edi Rama paraqiti personalisht domosdoshmërinë e një ndërtese të re për Teatrin Kombëtar pasi sipas tij e vjetra mund të shkaktoj tragjedi. A ishte i pranishëm në prezantimin e projekteve të Ministrisë së Kulturës për rekonstruksionin e teatrit të operas dhe baletit dhe ndërtimin e një qendre multikulturore që do të strehojë edhe teatrin e ri kombëtar. Ideja është kundërshtuar ashpër nga komuniteti artistik. Arti i pasportit është një tjetër sektor në të cilin do të investojë qeveria shqiptare. Ministria e Kulturës prezantoi projektet për rikonstruksionin e teatrit kombëtar të operas dhe baletit dhe ndërtimin e qendrës multifunksionale të kulturës ose teatri ri kombëtar. Për kryeministrin Rama, i cili ishte prezent në aktivitet, kjo është një ditë e shënuar. Nuk po flas për plagën time të vjetër teatrin kombëtar, shoh këtu disa nga ata që më kundërshtonin atko, kur thosha që duhet shëmbur dhe duhet ndërtuar nga e para, dhe sot ai po shëmbet vetë dhe nga dita në ditë mund tjetë skena e një tragedie të vërtet, jo antike. Shpresoj që kjo të mos ndodhë. Bëjmë më në fund edhe rindërtimin e plot të teatrit operas dhe baletit. Kryeministri citoi një shprehje të aktorit Kadri Roshi për të treguar harresën shumëvjeçare të institucioneve të skenës. Kadri Roshi thoshte dikur studentëve se nëse nuk bëhesh me plur në skenë, së mund bësh kur aktor. Në mbyllje të fjalës së tij, kryeministri Rama dha edhe përgjigje për Teatrin Kombëtar, ku kritikëve u bëri të qartë se shembja e godinës është e paevitueshme sa pa shkaktuar ndonjë tragjedi. Ndërsa ministra e Kulturës Mirela Kombare ju përgjigj në një mënyrë specifike deklaratës së aktorit të njohur Robert Drenika, i cili pak ditë më parë kishte shprehur kundërshti për prishjen e Teatrit Kombëtar. Përfitoj nga rasti dhe t'i them edhe një herë aktorit tonë të madh Bert Drenikës,
cilin fakt e ftova që të vinte edhe sot, po koha sigurisht është më e përshtatshme. Tek darkoni bashkë në hip dy net më parë në festivalin e teatrit ballkanik me miq. Edhe ti ke shpjegoja projektet e reja të teatrove. Duhet t'ja them sërish gjithë bashkë, që s'ka nevojë të shtrihet tek dera e teatrit për të mbrojtur tokën. Sepse do t'i duhet të ngjitet në fakt në skenën e teatrit të ri, të gjithë teatrove të ri që ndërtojnë për të luajtur rolin e mrekullueshëm të radhës. Projekti për ndërtimin e një teatri të ri kombëtar ka qenë temë kundërshtisht dhe debatesh të ashpra në komunitetin artistik të vendit. Presidenti i Republikës Bujarni Shani firmosi dorëheqjen e ministrit Edmond Haxhinasto dhe dekretoi emrimin e Sokol Dervishajt në këtë post. Mësohet se nesër do të bëhet votimi në parlament. Haxhinasto dha dorëheqjen në datë 2 shtator dhe shkaku ishte angazhimi në parti dhe u msua emri i zëvendësuesit Sokol Dervishaj, deri më tani shef kabineti pranë kreut kuvendit të Shqipërisë. U fol që do të kishte ndryshime thelpsore në qeveri pas dorëheqjes së Haxhinastos, por kjo u mohua nga kreu i qeverisë Edi Rama. Gjithfarë lloj telash mund të shohësh sipër rrugëve dhe pallateve të Tiranës nëse je sapo mbërritur, pasi banorët e përhershëm të kryeqytetit tashmë nuk u bën më përshtypje qielli i prangosur nga telat sipër tyre. Problemi është i vjetër sa edhe tranzicioni, edhe pse është premtuar disa herë zgjidhja. Një vëzhgim i Channel One ju sjell xhunglën urbane edhe në hapësirën ajrore të kryeqytetit. Dhjetori i vitit 2015, sipas autoritetit të komunikimit elektronik dhe postar, do të ishte afati fundit që në qiellin e Tiranës dhe jo vetëm, por në të gjithë Shqipërinë, telat duhet të zhdukeshin. Por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Jemi fiks një vit më pas dhe për disa muaj vjen dhjetori 2016 dhe akoma telat ekzistojnë në qiellin e kryeqytetit. Absolutisht kujdo që i ka rastisur të ecë një herë të vetme në rrugët e kryeqytetit, nuk i kanë shpëtuar nga sytë fjet e telave që qëndrojnë si për kokës të qytetarve. Akoma më absurde mund t'i duket dikuj që viziton vendin ton. Problematika e heqjes së këtyre telave ka zgjatur ndër vite, duke bërë situatën të pazgjithshme. Aksionet e nisura kanë rezultuar më shumë të jenë fjalë se punë, duke u nisur nga fakti që pas kaq shumë kohësh nuk ka asnjë ndryshim krahasuar me vitet e kaluara. Për qytetarët, kjo gjë është një çmenduri që vetëm në vendin tonë e shikon. Kam budallik edhe kohësën, kam budallik se sa telat. Ta u lajnë njëherë që do hiqen, do bëndë, po se kur do hiqen, e tina ta. Atere do të që do të prisë, nga në sytë popinë, nuk shef më botë, në të shqitë i ke pramë polzanë në rjande. Ku shef kështu budallik që do telat të telefoni këta gjërë. Kjo është Europa, nuk hyet kështu në Europë me tela në përkëm. Nisma e krijimit të një projekt plani është ndërmarr para dy vitesh nga Ministri i Shtetit për Inovacionit dhe Administratën Publike Melina Harito me mbështetjen e Kryeministrit Edi Rama. Ky projekt plan kishte si qëllim kryesor hartimin e një sërmasash për zgjidhjen e problemeve me infrastrukturën kabllore ajrore të rrjeteve të telefonisë fikse dhe internetit. Sipas krerëve të këtyre institucioneve, situata ishte emergjente dhe se do të gjente zgjidhje të menjëhershme. Për qeverinë, ky projekt plan kishte një rëndësi të veçantë sepse sot interneti është një shërbim i domosdoshëm për secilin prej nesh dhe për këtë arsye duhet të ndërtojmë standarde për të realizuar infrastrukturë të qëndrueshme. Dhjetori 2015 duhet ta gjente Tiranën dhe jo vetëm një vend pa tela ku qielli mund të shikohej pa pengesa, por e kundërta ka ndodhur. Me sa duket, urdhrin e AKEP-it për afatin e fundit të vitit 2015 nuk e kanë dëgjuar siç duhet operatorët përkatës. Peshkatarët e Sarandës i bëjnë thirrje qeverisë të ndërhyjë për krijimin e një moli funksional për ta, sipas tyre mungesa e hapësirës i vën në rrezik mjetet e tyre në rast zjarri pasi janë ngjitur me njëra tjetrën. Peshkatarët thonë se fal punës së tyre sigurojnë të ardhurat për familjet ndaj kërkojnë siguri në punën e përditshme. Peshkatarët e Sarandës kanë protestuar për mungesën e portit të peshkimit në qytetin bregdetar. Ata i kanë bërë thirrje qeverisë dhe ministrit të bujqësisë dhe peshkimit Panaritit të zgjidh kërkesat e tyre për krijimin e hapësirës për një mol për ankorimin e anijeve të peshkimit. Pasi rrëzimi i vinçit të mallrave në port u ka zënë pothuajse 2/3 e vendit. Peshkatarët kërkojnë pastrimin e molit që thonë se është shndruar në një vend grumbullim mbreturinash, dhe se fal punës së tyre sigurojnë të ardhurat për familjet
ndaj kërkojnë siguri në punën e përditshme. Për të hequr këtë vinçin e rrëzuar këtu e një vit, dhe të na zhbllokoj pa tjetër një pjesë të molit marinës, sepse ne tash i filloj dimri dhe s'kemi ku t'i lidhim anijet. Anijet i kemi dërtuar dhe bler me gjakun dhe kursimet e familjeve tona. Në portin e peshkimit të Sarandës, jo mungojnë të gjitha, po është kthyer në një port mbeturinash e hedhjet plerash. Njëra mund marrë zjarr, e të gjitha mund të gjesh shkrum të nesër. Në ana teknike nuk lejohet. Plus që edhe për plasen dhe janë 10 vjetra. Mjetet e peshkimit janë fare të pasiguruara. Janë të zbuluara përpara çdo lloj koje të keqe. Urdhë 10 anije po rin, 12 anije po rin njëra mbas tjetrës. Si përfaqe e molit të peshkimit, si pas peshkatarve, nuk është më e madhe se 300 metër katror, ndërkohë që thonë se ka mijëra metër katror si përfaqe ujore, e cila nuk shfrytëzohet. Në Lezhë prindërit ankohen se vetëm një javë nga nisja e vitit të ri akademik, fëmijët e tyre kanë duar vetëm 75% të teksteve. Librat kanë nisur të shpërndahen shumë vonë dhe vetëm për qytetin. Vetëm pak ditë përpara fillimit të vitit të ri shkollor, në qytetin e Lezhës vijon të ketë mungesa të librave për nxënësit. 4 shtëpi botuese nuk kanë bërë dorëzimet e sasisë së librave tek distributori shpërndarës, pasi u mungojnë pullat e miratuara nga Ministria e Arsimit. Procesi i shpërndarjes për ato libra që kanë bërritur ka nisur fillimisht me qytetin. Aktualisht kanë bërritur vetëm 75% e këtyre teksteve dhe pritet që pas zgjidhjes së problemit me pullën që ka hologramën e Ministrisë së Arsimit, të plotësohet e gjithë gama e librave. Drejtori i Arsimit të qytetit të Lezhës Bardhok Pulaj thotë se shpërndarja e librit ka nisur dhe se në ditën e parë të shkollës çdo nxënës do të jetë i pajisur me të gjithë tekstet shkollore. Presim të vijë dhe kontingenti prej 20%, i cili është lidhur me 2-3 shtyp shkronja të cilat për procedura kanë patur vënesa, por gjatë kësa jave, pra me datën 13, çdo fëmijë i qargut Lezhë do të jetë i pajisur me tekst. Shitja e teksteve shkollore do të bëhet direkt nga distributori tek shkolla, dhe është pikërisht shkolla ajo që do të shpërndajë librin tek nxënësi më pas. Shohim zhvillimet nga arena ndërkombëtare. Vuajtjeve të njerëzve të bllokuar nga luftimet në qytetin sirian të Aleppos janë shtuar edhe sulmet me gaz klorin. 80 persona raportohen të plagosur nga një sulm i forcave të regjimit ku thuhet se është përdorur klori. Më herët Kombet e Bashkuara konstatuan përdorimin e lëndëve kimike edhe në sulme të tjera në Aleppo. Forcat qeveritare siriane akuzohen se kanë përdorur në zonën e Aleppos lëndë të dëmshme për shëndetin, si gazi klorin, duke lëndë të plagosur 80 persona. Punëtorët vullnetarë thonë se banorët kanë hasur vështirësi në frymarrje pas sulmit të fundit me helikopter, gjatë të cilit është lëshuar lënda e dëmshme. Gjatë një hetimi të kryer pak kohë më parë nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, rezulton se kjo nuk është hera e parë që qeveria përdor klorin kundër popullsisë. Hetimi i kryer në muajin gusht tregon se diçka e tillë ka ndodhur të paktën edhe dy herë të tjera, ndërkohë që vetë qeveria ka mohuar gjithmonë përdorimin e lëndëve të tilla. Kjo ngjarje vjen përpara takimit që do të mbahet këtë të mërkur në Londër me udhëheqësve të opozitës siriane për të nisur një plan të ri në përpjekje për të dhënë fund konfliktit në Siri. Grupi kryesor i opozitës siriane do të pritet në Londër nga ministri i jashtëm britanik. Ministri i jashtëm saudit tha për jetën BBC se ata ende shpresojnë për një zgjidhje politike të konfliktit dhe se Assad ka qenë i avantazhuar për shkak të përparimeve të fundit të forcave të tij. Por ai shtoi se nëse Assad vazhdon të tregojë kokfortësi, atëherë zgjidhja politike nuk do të funksionojë dhe do të nevojitet një plan B që kërkon rritje të aktivitetit ushtarak. Kancelaria Gjermane Angela Merkel premtoi gjatë një fjalimi në parlament rritjen e sigurisë në vend dhe për shpejtimin e procedurave për riadhësimin e emigrantëve që ju është refuzuar azili. Fjalimi i saj duket se është një reflektim dhe pashumbjes në zgjedhjet rajonale, ku retorika kundër emigrantëve ka ulur mbështetjen për kancelarën. Kancelaria Gjermane Angela Merkel u zotua këtë të mërkurë në parlament se do të vazhdoj përpjekjet për të rritur sigurinë në vend dhe kërkoj të përshpejtohen procedurat e riadhësimit të emigrantëve që nuk kanë fituar azil në Gjermani. Në fjallën e saj, Merkel përjashtoi mundësinë që rritja e fluksit të emigrantëve do të ulë përfitimet për Gjermanët. Ajo tha se duhet bërë ende shumë për të zgjidhur situatën e emigrantëve, por theksoi se situata e përgjithshme është shumë mirë krahasuar me një vit më parë.
Situata sot është shumë më mirë për të gjithë se sa vitin e kaluar. Megjithatë, ka ende shumë për të bërë. Një nga problemet është riadhësimi e atyre që nuk janë lejuar për të qëndruar këtu. Qytetarët me të drejtë presin ndihmën tonë, por nëse nuk largojmë ata që nuk kemi pranuar, nuk mund të përmbushim detyrimet tona. Ajo gjithashtu mbrojti marrëdhëniet mes Gjermanisë dhe Turqisë, duke thënë se nevojitet një marrëveshje mes Ankaras dhe Bashkimit Evropian për të frenuar rrjedhën e emigrantëve. Sipas saj, një marrëveshje e tillë do të shërbente si model për vendet e tjera. Kancelaria gjermane përmendi edhe luftën civile në Siri, duke shprehur keqardhje për vuajtjet e banorëve të Alepos. Bombardimi i mjekëve në spitale duhet të ndalet. Njerëzit në Alepo po vuan në mënyrë të tmeshme. Ata gjenden krejtësisht e pambrojtur. Merkel i bëri thirrje Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara të bien dakord për të arritur marrëveshjen e armpushimit. Forcimi i marrëdhënieve Shqipëri-Meksik fal rolit konsulatës së nderit në Tiranë, drejtuar nga zoti Ylli Ndroshi, ishte në qendër të takimit mes konsulit dhe avokatit të popullit të Meksikës, Luis Raul Gonzalez Perez, vlerësoi veçanërisht pasionin dhe dashurinë me cilin konsulli i nderit ndihmon Meksikën dhe çdo meksikan që ka nevojë për mbështetjen e tij. Konsulli i nderit të Shteteve të Bashkuara të Meksikës në Tiranë, zoti Ylli Ndroqi, priti në takim avokatin e popullit të Meksikës, Luis Raul Gonzalez Perez, një nga personalitetet më të njohura në mbrojtjen e të drejtave të njeriut në vendin e tij. Gjatë takimit të përzemërt në ambientet e konsulatës, zoti Ndroqi e njohu delegacionin meksikan me rëndësinë që ka pasur bashkëpunimi diplomatik në forcimin e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Meksikës dhe fuqizimin e bashkëpunimit në çdo sektor me rëndësi për të dy kombet. Konsulli i nderit të Shteteve të Bashkuara të Meksikës u shpreh se do të vijojë me përkushtim angazhimin e tij dhe ndihmën konkrete për çdo qytetar meksikan në Shqipëri. Jam munduar që çdo qytetar meksikan ta shikoj si pjesë e familjes time. Kam bërë detyrën e një avokatit popullit, si që jeni dhe ju të desot. I kam brojtur me një pasion të jashtëzakonshëm dhe të garantoj si avokati popullit i Shteteve të Bashkuara të Meksikës, do të bëj këtë punë me sinqeritet dhe me një emocion dhe dashuri për Meksikën. Kam mbuluar të gjithë problemet e qytetarëve meksikan që kanë pasur në Kosovë, Maqedoni, Malzi dhe Shqipëri. Pamërsisht se unë përfaqësoj vetëm Shqipërinë. Duke vlerësuar kontributin dhe çmuar nivelin e bashkëpunimit, avokati i popullit të Meksikës Luis Raul Gonzalez Perez foli mbi rëndësinë e marrëdhënieve të mira institucionale mes përfaqësuesve diplomatik në përbot dhe avokatit të popullit. Edhe me këtë rast, falenderoj zotin Ndroqi për punën e shkëlqyer të konsulatës në marrëdhënie të drejtë për drejtë me qytetarët meksikan. Nos sentimos muy contentos, muy orgullosos. Y créame que me llevo una grata recuerdo y sensibilidad que transmitiré allá en mi país. Puna që ju bëni si konsul nderit për të përçuar nderin e Meksikës në Shqipëri, por edhe në rajon, për ta njohur më tepër, është për të vlerësuar. Për ne si avokat të popullit, konsulët e nderit janë aleatët më të rëndësishëm dhe që janë në kontakte drejt për drejt me qytetarët tanë në çdo vend të botës. Avokati i popullit shqiptar Iglito Tozani pranishëm në takim, zgjodhi të diskutonte në ambientet e konsulatës së nderit të Meksikës nivelin e shkëlqyer të marrëdhënieve mes dy vendeve. Po mendoja se çfarë duhet bëni diçka të veçantë. Atë thash duhet t'i bëjmë një surprizë, t'i çojmë një pak tok meksikane këtu në Shqipëri. Besoj është bukur dhe emocionuese që një njerëz të shohë flamurin e vendit të tij, aty ku se nuk jam merr mendja ndoshta që ta shoh. Për televizionin Ora News, avokati i popullit meksikan Luis Raul Gonzalez Perez pohoi se u ndjesi në shtëpinë e tij gjatë këtij takimi. Ha sido un grato encuentro conocer al cónsul general de México en Albania. Ka qenë nder për mua të njoh konsullin e Meksikës në Shqipëri. Ky takim më la një përshtypje të veçantë për faktin se si konsulli i nderit ka një pasion për Meksikën, por edhe një interes për forcimin e bashkëpunimit mes dy vendeve. Tiene una gran pasión por México. I radhës vjen një blok i shkurtër me trejat nga showbiz ndërkombëtar. Ajo është një imazh i dashur i modës e cila ka pozuar për fushata të shumta këtë vit dhe Bella Hadid ka vërtetuar statusin e saj teksa ka rëmbyer çmimin modelja e vitit në ceremoninë GQ. Modelja 19 vjeçare, e cila duke i mrekullueshme me një fustan të gjatë është shprehur se ishte gati të pësonte një atak në zemër në momentin që është ngjitur në skem për të marrë trofeun e fituar. Kjo është e mrekullueshme, kam punuar vërtet shumë dhe është shumë e rëndësishme të vlerësohesh për punën tënde, ka thënë Hadid në momentin e marrjes së çmimit dhe gjithashtu ka bërë një dedikim prekës për nënën e saj, Yolanda Foster.
Kjo është hera e parë pas 4 vitesh që nëna im del nga krevati i saj, rregullon flokët dhe vendos makiazh. Jam shumë e lumtur që ajo është sot këtu. Aktori Daniel Craig i janë ofruar 150 milion dollar për të qenë pjesë e dy filmave të ardhshëm të James Bond. 48 vjeçari britanik i cili luan rolin e agentit 007 që prej vitit 2006, pati thënë se më mirë priste ta marrë se sa të vazhdonte me këtë rol, por nuk e ka zyrtarizuar ende tërheqjen. Disa burime kanë thënë se shefat e Sony duan ta mbajnë atë me çdo kusht si aktorin për dy filmat e tjerë, derisa të ndajnë mendjen për pasardhësinë e tij. Zërat në Hollywood janë se ky zëvendësues mund të jetë Idris Elba apo Tom Hiddleston, por Sony kërkon që 007-ën e parë Bond në histori ta mbaj edhe për disa vite. Daniel Craig ka qenë James Bond në filmat Casino Royale në vitin 2006, Quantum of Solace në vitin 2008, Skyfall në vitin 2012 dhe Spectre në vitin 2015. Një lajm i mirë për të gjithë fansat e Game of Thrones, të paktën për ata që veç serive televizive kanë lexuar edhe 5 librat e George R. Martin. Libri i fundit Errat e Dimrit, Winds of Winter, i shtyr disa herë, ka më në fund një datë publikimi. Përfaqësia franceze e Amazon ka publikuar ndoshta edhe patashje se novela e 6 e serive të famshme do të publikohet në muajin e ardhshëm mars. Ky është një konfirmim gjysmëzyrtar dhe i pa konfirmuar nga vetë autori dhe nuk është çudi që kjo datë shtyhet sërish. Ja ku jam 20 vite më pas duke punuar për librin e 6 dhe më vjen keq, nuk kam asnjë lajm për të dhënë. Shkruam vetë Martin në blogun e tij personal, duke ju përgjigjur edhe interesimit se kur do të përfundojë libri. Zonja e zotrinj, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Sigurisht të tjera zhvillime nga vendi, rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Ndajemi të bashkë pas pak intervista e mbrëmjes.